Qëllimi i zotit Kurti është me i menaxhu marrjen përmes votës të 3 institucioneve kryesore të shtetit. A do ta votonte gjithë LDK-ja krye deputet Lumira Dexhikun nëse arrita e marrëveshjet për president? Ne shkojmë për te saj, unë jam i lirë me thonë sot, 15 vota LDK-s janë sigurta, po për te saj na mundemi me ndikohet e deputet tjerë që me morë vota dhe më shumë. Subjekte tjera politike? Por kjo nuk kum jep mu drejt me folë për të tjerët, natyrisht. Se kur fola më herët për çështjen e zgjedhjes së kushtetutës, me që e ndita, na ta me kemi zgjedhë. A dini se na po harrojmë, që e përmende para misionit, vaksina na ka po me harru në ashtë shumë shka. Republika Kosovës është kompromis që shqiptarët e Kosovës e kanë bo me popull slav dhe me bashkësinë ndërkombëtare në respekt të popujve slav në rajon. Sepse ne kemi dalë për Jugosllavisë si krajinë. Kjo është kompromisi i dhëmshëm dhe i madh që ne kemi bo. Me shpallë Republikën e pavarur në kufit e Kosovës së vitit 1974. Sepse zgjidhja e dytë e konë më e mirë, bashkimi i shqiptarëve të Jugosllavisë në një republikë të përbashkët. Që ki shpreh edhe 3 shtete tjera të pavarura. Edhe hapi i tretë më i mirë, i deklaruar me marrëveshje të gjithë faktorit politik shqiptar, ka qenë bashkimi në një shtet. Që është opcioni më i mirë, por ne kemi bërë një kompromis. Këtë kompromisin për Republikën e Kosovës është dalë ka kushtetutë që ne kemi gjetur si model. Demokracinë parlamentare, që Kosova është i popullit shqiptar dhe të tjerëve që jetojnë këtu, se ne nuk e kemi kategorizuar ndryshe kushtetutën. Ne kemi kallëzuar kujt është. Kush jeton këtu, jetojnë shqiptarët dhe të tjerët. Të tjerët janë këta. Janë serbët, janë bosnjakët, janë goranët, janë popull tjerë. Për shembull, malazes dhe kroatë janë të kërku mu kategorizu me drejta në kushtetutë Kosovës. Që i bie dhe mu hapa dhe herë kushtetutë. Dhe kemi premtuar që kemi mjaft zgjidhje, sa kemi kryer që 15 vjet. Profesor Berxulli. A mendoni nga